Gani Dardeshi u zhduk në prill të vitit 1992. Djali i tretë i familjes nga Dibra ishte 21 vjeç aso kohe, kur emigroi për herë të tretë në Greqi. Më parë kishte kaluar kufirin ilegalisht bashkë me kunatin e tij, pasi la ushtrinë dhe vendosi të punonte për t'i ardhur në ndihmë familjes së madhe me 6 fëmijë. Ai kishte punuar në Trikala për periudha të ndryshme dhe merrej me bujqësi. Në herën e tij të tretë në tokën helene, ai u nda nga kunati për t'u zhvendosur në një tjetër fshat në kërkim të një pune. Me vete mori pasaportën dhe 10 dhërami. I fundit që e takoi ishte Daja, të cilit i kërkoi një punë, por që nuk mundi ta siguroi. Për këtë arsye, Gani u largua dhe që nga ai moment nuk u mor vesh më asgjë për fatin e tij. Nuk pati asnjë kontakt, as me familjen, pasi në atë kohë nuk kishte një numër telefoni. 7 vite pas nga zhduke e të riut, një fqinj i familjes së Ganiut i tha familjarve se kishte takuar dy gra nga Kosova, të cilat pretendonin se e dinin se ku ndodhej Ganiu. Sipas pohimeve që nuk u konfirmuan kurr, ai tha se Ganiu ndodhej në Amerikë. Kaq dhe asgjë më shumë, pasi familjarët nuk mundën të mësojnë as emrat e zonjave nga Kosova, që pretendonin të dinin të vërtetën e fatit të Gani Dardeshit. Kanë kaluar shumë vite, dhe Daja që takoi për herë të fundit ka ndëruar jetë. Nëna e tij Barie Dardeshi është sot një 72 vjeçare e sëmur dhe jeton në Peshkopi bashkë me djalin e vogël, pasi bashkëshorti 5 muaj më parë ka ndëruar jetë.